can fly. Cambia slide più il suo record, due trenti America di Safi anche per chi è dell'Edri, chi è dell'Edri Buda del due trenti America, il bashkuna se bashkër të stjerë në këmqër, zirtu e të ishte jeti verës. Dalja arriti me dio në klikime brenda një kohë shumë të shkurtër, duke të i kajduar kufit shqiptarë, ndërsa ajo ka kapëshitën në 15 milion klikimeve dhe po rritet frikshëm, Butrinti është prapër më i lumtur se kur dhe i bindur se kënga ka kthyer rekord në tregun shqiptar, duke arritur një shifër kaq të lartë për një kohë kaq të shkurtër. Nuk ka lënë pa falenderuar as bashkëpunëtorët e tij, Edrin dhe Kidën, që ju bashkuan në këtë projekt. Ja çfarë shkruan, 15 milion për një kohë rekord për 11 ditësh. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë në tregu shqiptar, pa përfshirë këngët shqip që kanë vlerë internacional, pra ka fjalën vetëm për këngët që kanë audiencë shqiptare. Kjo nuk ishte më i moralizu, mas pari pa Edri Bulin dhe Kidën, pastaj pa bashkëpunëtorët si Flipa, TBS Music Cent, AVD Digital dhe Entertainment Media. Nuk kam koment, ju falenderoj shumë prej kredve këtë dashnije komente pa fund që keni dërgu, u shpre Butrinti. Kënga se punë misi shqiet edhe në komentet poshtë në YouTube duket se ka shpërthyer edhe internacional pasi ka komente nga gjithë bota. Ndërko një lajm tjetër vjen edhe nga Miss Kosova që rrëfeus ne kishin përdhënuar e trafikuar të vogël, ajo mbështetet edhe nga deputetja shqiptare. Një femër si ajo i duhet shtetit. Ka qenë tuti se i diu e shpallur Miss Univers Kosova që të rënditi të gjithë me rrëfimin e saj se në moshën 13 vjeçare është përdhënuar e trafikuar nga disa personë. Në një intervjist, Missja ta se kurorën një ka kushtuar familje së saj dhe dishanërish babi që ndodhët në burg pasi e shpëtoi. Të shumë të ishin ata që u prekën nga kërëfim dhe ndërta aktorja dhe deputetja Adriana Matosh i që publikoi dhe një foto me bukuroshën dhe i dha mbështetje në saj. Tuti se diu një qike por që vendosi të shpallos historinë në saj në momentin që fitoj titullin e më të bukurës në Miss Universe Kosova. Qëllimi saj nuk ishte titulli më së bukurës, por prurja e drejtësisë në vend. Ajo tani është në duar të sigurta dhe me njerëz që punojnë për ta çuar në vend apo amanetin e saj. Një femër si ajo i duhet shtetit, e fortë, e bukur dhe shumë motivuese. Ka shkruar Adriana, e cila së fundmi është edhe deputete në Parlamentin e Kosovës dhe pritet që ta ndihmojnë këtë çështje.